Ti Alia ndjes për të shkputur përsëri dhe për të vijuar për të diskutuar për atë çfarë ka ndodhur në Kosovë, do të kemi një komunikim në lidhje Skype me politologën Arca Tahiri Beqiri, e cila ka ndjekur Beqa, e cila ka ndjekur nga afër të gjithë situatën e ndodhur në Kosovë ditën e sot me ndërkohë përshëndetje Arta. Si ka reaguar politika në tërsi, bashkësia ndërkombëtare, autoritetet e Kosovës për këtë ngjarje të ecë rënd? Ndërkombëtare ka sigurisht ka dënuar të gjithë atë situatë që ka krijuar në mitrërisë të veriut, ajo sot që ndodhi në fakt humbja jetës së një pjesëtari të policisë së Kosovës, duke mbrojtur territorin e Republikës së Kosovës nga një bandë kriminale e mirë organizuar, e cila në një mënyrë ose tjetër bëri atë që sot Kosova edhe si vend edhe në gjeostrategjitë të Bashkimit Evropian të jetë me një destabilitet dhe duke siguruar duke sjellur në fakt edhe mos sigurinë e vendit të paqes në rajon. Faktori ndërkombëtar ka pasur deklaratat e tyre, do të thoja shabllonet e tyre të tashme tashmë ku dënon dhunën ose tensionin, po do thoja terrorin, sepse është një grup kriminal të cili realizoi do të qëllimet ose deskalon situatën në Mitrovicë dhe deri më tani fatkeqësisht nuk është që dënuar ashtu siç duhet gjuha e përdorur që ka bërë do thot faktorin ndërkombëtar deri më tani sa i përket do thot këtyre grupeve kriminale, por asnjëherë nuk është vënë në paqe këto grupe kriminale janë të testuar dhe të minimalizuar nga shteti Serbisë, konkretisht nga Vučić. Arta, po takimi i kryeministrit Albin Kurti me ambasadorët e Quintit, çfarë ka prodhuar? Është një takim i cili është pritur sigurisht sepse atë qëllimi i tyre është pikërisht të krijojnë atë standardin e sigurisë në rajon. Nuk është pritur, edhe pse në pak nga politikat e Vučić edhe të Rusisë dhe implikimin që ka ajo direkt tek Serbia dhe më pastaj ajo që shpërndan në relacionin sigurisht edhe territorin e Republikës së Kosovës, është pritur të ketë situata të tilla, shpeshherë kanë qenë do të iniciuar situata të tensionit, të dhunës, po jo deri në këtë mas ku do të jenë të organizuar grupe kriminale, edhe të cilat në fakt marrin jetën një pjesëtari të policisë së Kosovës. Takimi Quintit sigurisht do prodhonte do të thotë se cilat mund të jenë masat të cilat duhet të marrë Kosova konkretisht, por gjithashtu edhe këto grupe ose në Serbinë në këtë anën tjetër për të sjellur një situatë normalizimi ose të stabiliteti pikërisht në këtë zonë, në mënyrë që mos të deskalojë situata dhe fatkeqësisht të sjellë një situatë atë që nuk do donte askush, asë në Republikën e Kosovës, por besoj që asë në rajon një luft e cila sapo ka qenë do të të përfunduar dhe menduar se e mbyllur tashmë në Kosovës dhe Serbisë. Arta, gjatë ditës ne kemi parë komunikime dhe deklaraca nga ana e ndërkombëtarve, duke përmendur këtu Lajçakun, Borrellin, por edhe ndërkombëtarve të tjerë. Në çfarë linje e pe këto reagime të këtyre zyrtarëve të lartë ndërkombëtar? Lajçak para pak ditësh tha që do të thonë gjithmonë është kritikuar çasja Kurtit se përket dialogut mes Kosovës dhe Serbisë dhe është cilësuar si kokëfort dhe jo fleksibël për të realizuar planet të cilat në fakt janë marrë vesh që në marrëveshjen e Brukselit, por gjithashtu edhe në takimin e orit apo edhe në pikat e takimit të Barislavës. Në çonse shohim konkretisht Kosova ka bërë hapa më konkret se sa Serbia, më konkret edhe që vërtet akoma ka obligime të marrëveshjet të cilat Kosova duhet i plotësoj, por ne nuk kemi asë një vizje asë teorike e asë më pak praktike të pare sëpe për e cila duhet në fakt të bëjë hapa konkret në zbatimin e marrëveshjeve. Zoti Lajçak para pak ditë shta që nuk mundet do të gjitha shtete bashkimit e Evropian me një populacia që të madhe të ndrojnë taktika negocimit për një shtetë si që është Kosova me 2 milion e gjysëm banorë. Sot, do të rejtë që janë duhet të marrë një përgjigje ose një pytje tjetër që do i shtrohet, a duhet 2 milion e gjysëm banorë të Republikës së Kosovës t'i nështrohen grupeve kriminalit të cilat përvepojnë brenda teritorit të Republikës së Kosovës. Unë mendoj që kam të njëti mendim se kove të fundit, do të emisarët e ngarkuar, konkretisht ata të bashkimit e Europian, ka pasur qasit e një anshme sa i përket do të dialogut mes Kosovës e Serbisë.
dhe pikërisht qasja e anshme dhe realisht shtimi apetitit të palës sërbe në vazhdimësi ka sjellur atë që sot ka ndodhur pikërisht në këtë të dielën e Republikës e Kosovës. Në këtë logjik edhe qasja ndërkombëtarëve duhet të jetë pak më ashpër ndaj Serbis, duke qenë se deri më tani kemi parë një artikulim të tyre dhe një qasje të tyre disi më të zbutur. Po, patjetër, tek neve në fakt ka qenë e habitshme që në takimin e qofse tash sigurisht se çka do të gjithçka është një prodhim i vazhdimësisë së dialogut të asaj se çka ka ndodhur, në qofse shohim do të thotë që nga takimi i orit kur zbatur zotri Kuti ka dalë në chat mas që un jam dakord në zbatimin gjithmonë. Në këtë moment teksa ti po flet paralelisht me ty në ekran në ndarë në dy pjesë janë duke ndjekur pamjet e një personi të arrestuar nga policia e Kosovës i cili dyshohet që bën pjesë të është arrestuar njëri nga sulmuesit që arrestuar është duke që u duhet transportuar në stacionin policor të Mitrovicës së Jugut. Po. Është plagosur në fakt edhe është arrestuar njëri nga feminerët e cilët ishin të bllokuar në manastirin. Dhe fatmirësisht do thotë njësia speciale e Republikës së Kosovës ka arritur të ketë shanse ose të hyjë brenda manastirit dhe të gjejë sipas raportimeve të para, të gjejë një municion të jashtëzakonshëm. Dhe kjo është një pyetje tjetër se si kanë arritur do thotë një municion i cili sipas eksperteve të sigurisë dhe njohësve të kësaj fushë tregojnë që janë prodhime dhe municion nga Serbia dhe nga Rusia, të cilat në fakt kanë ardhur brenda Republikës së Kosovës. Dhe e dyta është që është një që njëri nga ata kriminalë është zënë do thotë i gjallë dhe shpresojnë që përmes kësaj mund të nxjerrin informacion se kush shihet mbrapa këtij krimi dhe mbrapa këtij terrori i cili ndodhet sot. Duke marrë parasysh të gjithë të municion të madh që ju e thatë, i forcon kjo akoma më shumë dyshimet që pjesë e këtij grupimi mund të jenë edhe antar të grupit Wagner? Po, patjetër. Në fakt nuk është çudi, edhe nuk është diçka e paditur, sepse bile se disa nga mjetet e dhe veshjet uniforma do thotë shihen që janë pikërisht nga ajo band dhe besoj që ka pas një synim dhe qëllim dhe ata të cilët në fakt është një element që kam hasur gjatë analizës, po shihja se është mirë organizuar me detaj gjithë ky operacion kriminal dhe ta quaj terrorist, sepse pikërisht kur presidenti i vendit ndodhet jashtë vendit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mbas agjendës së saj, shfrytëzohet kjo mundësi, gjithashtu zotri Kurti ishte një me sa e di dhe një vizitë zyrtare dhe ai dhe shfrytëzuar pikërisht një situatë të tillë për të krijuar destabilitet. Dhe mbi të gjitha duke ditur që situata tanishme dhe krerata e zotit Kurtit e përket emisarëve të ngarkuar për dialog, që ata përmbajnë qëndrimet e njashme, e kanë bërë do thot këtë formatin do thot pikturën e plot për të kuptuar që ata të marrin masa të tilla, të krijojnë një situatë të tillë destabiliteti jashtëzakonshëm, që pastaj të ndyshe qasja dialogu, të dhe mos t'i kërkohë Serbis tashme sepse topi ishte në anën Serbis të mirë të hapa konkresa i përket Madeshës ose dialogu që janë para mes Kosovës dhe Serbis. Deklaratet e zotit Kurtit, a mund të prodhojnë edhe një deklaratë ngjashme nga presidenti i Serbis Aleksandar Vučić, duke qenë se ai ka paralajmëruar që në orën 20 do të ketë një komunikim dhe një deklaratë për qytetarët në Serbi? Deklarata Vučića, pasi të bëhet ora 19, ja them unë, ai do thotë që ne nuk kemi të bëjmë ato grupe kriminale, nuk janë do thotë do mundohet të jashtëzakonisht të heqë atë pekun që ka lidhje do thotë me këto grupe, por ne e dimë që në vazhdimsi mbi 20 vite ka grupe të organizuara të marginalizuara të cilat din ku të dirigjuara nga politikat e Beogradit, një e tillë janë edhe këto tani të sotshme. Dhe sigurisht që ai do dalë me retorikën e tij, do thotë të vajtimit të zakonshëm që ka tashmë Vučić, dhe për të kuptuar që nuk bën pjesë do thotë në këto grupe kriminale dhe nuk janë pjesë do thotë të organizimit ose të direktivave të Beogradit. Por topi në këtë rast duhet të kaloj në anën e ndërkombëtarëve për të qetësuar gjithë situatën e krijuar në veriun e Kosovës dhe në marrëdhëniet midis Serbisë edhe Kosovës. Po, pa tjetër, kudo që një gjunë e komunikimit ose të dialogimit të dy shteteve, dy palëve, pala e tretë duhet të jetë gjithmonë e pala e cila duhet të bëjë zgjidhje. Prandaj edhe dialogohet me negociator,
sepse nuk janë vetëm Kosova-Serbia që bëhen në tavolinë për biseduar, po ne jemi duke biseduar me pjesëmarrjen e palës së tretë ose palës negociuese siç është Bashkimi Evropian në këtë rast, po pse jo herë pas herë në mënyrë direkte kanë qenë të inkorporuar dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe në këtë rast mendoj që reflektimi pikërisht ose mesazhi dhe misioni duhet të shkojë tek Bashkimi Evropian, e cila kohë të fundit ka marrë qëndrime të njashme sa i përket dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe duhet kuptuar që taktika e cila ka përdorur deri më tani si në ditë sërë këtë qasje, do të dhijem sankcione ose masa Kosovës, duke dhe që aja ka qenë shumë praktike në zbatimin e marveshjeve, dhe duke i dhijem masa sankcione Serbisë e cila që në mbledhje në kshilit të OKB-së, so që unë sa tjem Vučićit ose sa tjem unë lider ose u thejë që zi shtetë Serbisë, nuk dhe dhe sankcione asë njëherë Serbisë. Atëherë është hapur një deklarat për të kuptuar pse duhet këtë qasje pozitive e Bashkimi Evropian ka si Serbisë, e cila nuk vjen sankcione Rusisë ku gjithë vendet e Bashkimit Evropian kanë vënë sankcione, duke përfshirë edhe Kosovën, e cila do thotë vjen sankcione edhe denoncon në dhunën e cila duke për ose luftën që duke për në Ukrainë. A ka vend për shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme? Momentalisht sigurisht janë Këshilli i Sigurisë, e cila do të analizojë situatën. Po gjithsa nuk është marrë në masë e ti, po edhe në situatën aktuale në teren, dhe që nuk është e nevojshme në fakt që të shpavën basë edhe në situatë e zakonshme, po duhet të parë se të si shkoj Shqipni në teren janë gazetarët, janë në njësia speciale Republikës Kosovës, janë policët të cilët përshohin në vazhdimësi, sepse nuk di se që ka më të pritët në fakt në orët në vazhdim ose në ditë në vazhdim. Ju e thatë pak më herët që gjithmonë kanë qenë Serbia ajo që ka provokuar, ajo që ka nxitur situata të tilla, edhe ndërkohë nga ana e ndërkombëtarëve ka qenë një qëndrim më i zbutur. A prit që të ndryshojë kjo qasje që ato kanë, ndërkombëtarët kanë ndaj Serbisë dhe të ndihmojnë dhe qëndrojnë më pranë Kosovës në të tilla situata? Unë pres në fakt që të ndryshojë taktika e bisedimeve. Do të thotë një taktikë e tillë, bisedimeve unilaterale, bilaterale, dhe takimet të cilat janë me tureza dhe bisedimesh, mu më bëri shumë përstifin e deklarat dhe guardian që gati Ministri i Republikës Kosovës para pak orësh, ku tha që në bisedimet, se në pse neve, sa do që do të përhirë të koreksie dhe transparentës të bisedime, disa informacione mund tjenë diskrete, sepse është kuptushme kur je në bisedime me një parë tjetër, tha që në gjithë të dy viteve të fundit, sa her ka pas takimet, do të me Zvučić dhe Zotri Kurtit, a i ka ofenduar dhe ka sharë në sërpisht, një gjithë të tjene ka bërë të ditë të Zotri Kurti, dy emisarë, Lajqia dhe Vorët, thotë dhe nuk janë marë masa. Dhe kjo për të regon, do thotë që në qasën gjithësa nuk ka respekt për parën tjetër, për të qofta jo, e duke ditë që terore dhe agresionin e ka bërë Serbia në Kosovë dhe jo anafjeltas, atëherë gjithësa ata nuk kanë marë masa ose nuk kanë reflektuar në qasën që ka pas Vučić, unë mendoj që kjo sistem i tavolinave dhe i bisedimeve dhe i letrave me shkronja mbi i aty më nuk po funksionon, duhet ma vendime konkrete dhe që ose duan konkretisht një siguri dhe një stabilitet në rajon në Balkan, konkretisht në Kosovë. Po këfori, në këtë situatë duket se përqëndro pak më në hije, duke referuar asaj që ndodhi para disa muajsh ku ndërhyrja asaj që më e më një hershme. Pse po ndërmer një hap të tillë? Pori, e në fakt që është i vetmi në fakt i cili ka të gjitha të drejta dhe liriqën nga marveshja Kumanovës që të operoj për të siguruar dhe të situatë, për të siguruar një situatë të qetë dhe paqësore në se për këtë teritorit e Republikës e Kosovës. Dhe vetëm deklarata e Kforit e cira ta se nejmit e gatshëm për të ndërhyrë atërë kërë është nevoja, nuk më jetë një shijet e mirë, sepse është janë të vetëmit ndryshim nga NATO, do të të Kosovë nuk është pjesë e NATO-s, po Kosovë në fakt ka marveshje do të me NATO për cilë e siguri, po ne dim që pjesë të NATO-s janë shumë shtetet të cira të kanë edhe qëndrime pozitive në Kosovës dhe duhet më shumë analizë për të menduar se a duhet të reagojmë një deklarat apo jo. Kurse në qështën e Kforit, Kforit duhet të ishte pa tjetër në vendin e në ngjarje dhe duke operuar së bashku me policinë ose duke koordinuar së bashku me policinë e Republikës Kosovës. E themi që të tinë se qaja ka këtë drejtë, ka nga marveshja Kumanovës e deri më tani, një marveshja e cila s'ka ndryshuar, e cila i kërkon dhe të ka të drejtë, jetë të drejtë, legjitime Kforit, të reagojnë në situata ku ka, dhe thotë, përdum, tension, e ashtë më pak më ndryquaj një akt terrorist e ditës sotshme. Arta, të falenderoj për këtë analizë të bërë për situatën e tensionuar në Kosovë që ka shoqëruar gjatë gjithë ditës së sotme. Faleminderit.